Shpalla e pavarësisë në vitin 1912 është një nga momentet kyçe të historisë politike bashkëkohore shqiptare. Ky veprim ishte me të vërtetë një akt historik e juridik ndërkombëtar i një rëndësie etike për shqiptarët në ato momente kur u shpall. Në këtë çast, pas një turi europian, rikthehet në Durrës Ismail Qemal Bey Vlora, së bashku me delegacionin e vet për të ngritur flamurin e pavarësisë, për të shpëtuar trojet shqiptare nga coptimi i mëtejshëm dhe për ta bërë këtë fakt të kryer dëshirën e të gjithë rilindasve dhe patriotëve shqiptar, duke ngritur më pas edhe qeverinë dhe mekanizmat e duhur të qeverisjes. Ngritja e flamurit kombëtar filloi nga qytetet e tjera për shkak të përparimit të serbëve në trojet veriore shqiptare dhe nga jugu i grekëve. Akti i ngritjes së flamurit kombëtar ishte në vazhdim e veprimeve politike e diplomatike të etërve të pavarësisë, si në qytetet Elbasan në 25 nëntor, Tiranë dhe Durrës në 26 nëntor e më pas në Kavaj, Peqin në 27 nëntor. Duke ngritur flamurin kombëtar shpallin pavarësinë dhe në këtë mënyrë u tregonin serbëve e grekëve se po shkelin në një territor të huaj për ta dhe sovran. Në ngritjen e flamurit kombëtar në shumë qytete të vendit kanë marrë pjesë edhe hoxhallarët patriot, të cilët e përkrahën fuqishëm ngritjen e flamurit dhe më pas qeverinë e Vlorës. Durrësi, qyteti ku zbriti nga turi europian Ismail Qemal Beu, pa një numër të madh hoxhallarësh në ditën e ngritjes së flamurit. Ngritja e flamurit kombëtar u bën nga kryetari i bashkisë së qytetit të Durrësit, Hafiz Ali Podgorica, dhe telegrami ku njoftohet për ngritjen e flamurit pasohet nga firmat e Myderis Isuf Ramzoti, Myderis Abdul Kerim Kurti, Myderis Hysen Mulla Alushi, Myderis Ali Kuli, Myderis Hafiz Yusuf Gjoni, Ismail Beja, Mahmud Beja, Hysen Dakoli dhe vjojnë firma të tjera. Në Tiranë ishin të pranishëm dhe e përkrahën ngritjen e flamurit Hafiz Ismail Ndroqi, Zyber Efendi Halulli, Hafiz Ibrahim Daliu dhe shumë të tjerë, së bashku me patriotin e shquar Refik Toptani, i cili mbajti një fjalim me rastin e ndarjes përfundimtare nga Perandoria Osmane dhe ngritjen e flamurit kombëtar. O vllazën, me hidhrim të madh po ju them se e pru puna me u nda prej vllazëve tan turq dhe me zbrit bajrakun e atyne që ka valuar këtu me qindra vjetësh dhe me ngref qeverinë kombëtare e me ngrejt flamurin e Shqipnisë. Dhanë Zoti e u puqim kështu si sot, gojë ndër gojë që ashtu të mundemi me ruajt adheun ton nga të shkelnit e armikut. Roft Shqipnia në vete, roft vllaznimi, roft flamuri kombëtar. Selam aleikum. Selam dhe lidhjes hoxhallarëve të Shqipërisë si organizatorët e këtij simpoziumi. Simpozium me temë këndërshtrimi mbi pavarësinë dhe roli i hoxhallarëve në ngritjen e shtetit të parë shqiptar vjen në vazhdim aktiviteteve të 28 nëntorit, pra të pavarësisë, duke patur parasysh se historiografia komuniste rolin e hoxhallarëve është munduar ta baltosë jo pak, duke i paraqitur muslimanët si tradhtarë të idealeve kombëtare dhe hoxhallarët si pjesë të kësaj tradhtie, po themi. Po jo pak baltë është vazhdon të hidhet edhe sot nga media, duke i paraqitur muslimanët si njerëz destabilizues, si njerëz që nuk njohin asnjë rend tjetër përveç kalifatit, si njerëz që nuk e njohin marrëveshjen, ndërkohë që realiteti është i kundërt. Hoxhallarët të frumzuar nga feja dhe besimi i tyre kanë qenë ata që më së shumti kanë dhënë kontribut për ndërtimin e shtetit shqiptar dhe ruajtjen e vlerave kombëtare. Për këtë ne kemi ftuar sot një panel, është profesori nderuar Xhemal Balla, do të jetë vllajon Bledar Komini, Nureddin Nazarko dhe Hoxh Justi. Unë poftoj panelin, duke qenë se bisedën do e bëjmë mundësisht sa më vllazërore. Profesor Xhemali ka takuar shumë prej atyre hoxhallarëve të cilët janë emblem e ruajtjes, po themi kështu, të kombit shqiptar. Për tyre e ishë nxënës si disa për tyre, dhe prandaj unë kam derin të aftoj që të na tregoj diçka prej eksperiencës dhe prej urtësis atyre burave të mençur. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin, As-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Falenderojmë Zotin e lartësuar, paqja dhe bekimi Zotit, qofë mi dërguarin e ti, Muhammedin a.s., mi familjen e ti, mi shoket e ti, dhe gjitha ta që ndjekin rrugën e ti, deri ditën e gjykimit. Ju përshëndes me përshëndetjen islame, selam, selam, paq, paq mbi ju, paq mbi familjet tuja, paq të gjithë shqiptarët. Jam i gëzuar sot që jam përpara një auditori të ri, i cili do të çojë përpara fenë islame me traditat bazë të Kur'anit dhe të profetit alayhis salam. Profeti alayhis salam ka thënë: "Hubbul vatani min al-iman." Dashuria e Zotit është pjesë e besimit. Dhe mosmiri këtë e kanë kuptuar teologët shqiptar. Kontributi i teologëve shqiptar për pavarësinë e vendit zë një vend të rëndësishëm në historinë e kombit tonë. Teologët të karakterizuar nga atë dashuria dhe patriotizmi i lartë bashkë me patriotët e lindjes kombëtare i vënë forcat e tyre në shërbim të Allahut. Figura e tyre patriotike dallohet në aktivitetin e gjerë për mësimin e gjuhës shqipe. Ato bën mësues dhe përkthyes të literaturës fetare në gjuhën shqipe, për të shtuar dashurinë për Allahun dhe njëkohësisht për të nxitur lëvizjen kombëtare për liri dhe pavarësi. Nga teologët e shumtë përmendim Hafiz Abbas Golemi nga Shkodra, bendimtar dhe patriot i shquar, mësues për më shumë se 30 vjet. Hafiz Abdullah Zumlaku, Korç. Hafiz Ali Korça, Korç. Hafiz Ali Ulqinaku, Shkodër. Daud Efendi Boriqi, Shkodër. Ismail Efendi Ndroqi, Tiranë. Hafiz Ibrahim Dalliu, Tiranë. Haxhi Elbasani, Elbasan e tjerë. Një pjesë e cilëve, kryesisht pedagogëve, teologëve Tiranës, kam pas fatin që t'jem dhe nxënës i tyre në vitet nga 46 deri në 53-54. Dhe kam njohë nga afër patriot, veçanti Hafiz Ibrahim Dalliun, Hafiz Dashin, Hafiz Suleiman Kadiun, Hafiz Mustafa Doracin e tjerë, të cilët kanë kontribu për vendin dhe njëkohësisht janë persekutu edhe më vonë nga regjimi komunist. Në këto figura, Hafiz Dalliu bëhet promotor i lëvizjes kundër parullave anti-shqiptare, se gjuha shqipe të bën pa fe, të bën harrosh Zotin dhe pejgamberin. Në misionin e tij si mësues i gjuhës shqipe u bë shumë këmbgulës dhe gjallë në aktivitetin e tij. Ajo bë mësues i parë i shkollës vajzëve në Tiranë që në vitin 1902 me Filip Bashikun. Pas një viti nga presioni e detyrën të largohet nga puna, por ai nuk e ndërpreu mësimin e gjuhës shqipe privatisht në shtëpitë e Tiranësve, derisa u rikthy në vitin 1908 në shkollën e vajzave, ku u mësoi 86 vajzave mësimin e gjuhës shqipe, tre nga të cilat dolën mësuesët e para femra. Ajo shkollë sot mban emrin e njerës nga këto mësuese, Servete Maçi. Në vitin 1909 është një nga themelusit e Normales Elbasanit, njëkohësisht dhe mësues i saj. Hafiz Dalliu, por edhe teologët tjerë që u përmendën, u bashkuan me patriotët shqiptar dhe luftuan për idenë e kombit dhe arsimin shqip. Hafiz Dalliu shprehet: "Ne shqiptarët prej çdo feje qofshim, jemi të tanë vllazën të një gjaku, të një gjuhë të një vatani."
Me këtë hafizi kërkon të bashkimin e popullit pa dallim feje dhe krahine të përfshirë në lëvizjen demokratike për liri e pavarësi. Në Tiranë me 1988 u themelu klubi bashkimi si mjet për të mbrojtur të drejtën kombëtare. Këto klube u hapën në qytetet kryesore të vendit dhe rolin drejtues dhe organizues se kishte marrë për sipër klubi i Manastirit, klubi parë legal që u krijuar mbas kushtetutës shpallur nga John Turqit. Në Tiranë bindën sy veprimtaria e Hafiz Ibrahim Dalliut, jo vetëm si teolog, por edhe si aktivist dhe mësues i gjuhës shqipe, me ide patriotike dhe dashurie, që u bë pjesëmarrës aktiv në lëvizjen për liri dhe pavarësi kombëtare. Fletoria Kombi më 31 korrik 908 shkrunte: dëshira dhe mejtimi i çdo shqiptari duhet të jetë vetë qeverimi dhe shpallja e një kushtetute kombëtare e një shteti shqiptar. Atje duhet të drejtohen të gjitha veprimet tona. Në këtë frym u përfshin teologët si Haxhi Ali Elbasani, kryetar i klubit Bashkimin Elbasan, ku merr pjesë edhe në themelimin e rrethit arsimor shqiptar për përhapjen e gjuhës shqipe në vitin 1910. Sheh Ahmed Shkodra në Shkodër do shkrunte: herët fort jam advetar, nuk e du kush është tradhtar, unë një herë kam babe për besim e për advë. Ndërsa Hafiz Ali Korça nga Korça do të shkrunte: o mamës, o halle madhe, që zez të ka zënë, bijtë tu s'mendohen fare, rrugëve të kanë lënë. Pra klubet bashkimi punuan pa u lodhur për të vënë në jetë vendimet e kongresit të manastirit. Një nga pikat e rëndësishme të vendimeve të këtij kongresi, krahas alfabetit gjuhës shqipe, ishte edhe lëvizja për bashkimin e forcave demokratike, për çlirim kombëtar, çlirim ekonomik, politik e kulturor. Kjo lëvizje krijoi kushtet e luftës për të kaluar nga lëvizja e gjithanshme politike në një këngëritje të armatosur nga kërkesa për autonomi në kërkesa për pavarësi kombëtare. Atëherë, Parlamenti turk aprovon një ligj që në letër njoftimin për muslimanët nuk ishte nevojë të shkruaj këmbësia, këmbësia shqiptar. Patriotët shqiptar më njëherë reaguan me protesta për ta kundështuar atë dhe tani lëvizja u përqendrua për çlirim dhe pavarësi. Reagimi i osmanëve ishte më njëhershëm. Gjenerali ushtrisë turke Shefqet Turqut Pasha mori në kontroll jo vetëm Kosovën, por edhe Shqipërinë dhe filloi përsekutimi dhe shtetërrëthimi deri në Tiranë. Hafiz Ibrahim Dalliu mes protestuesve do të shprehej: ignoranca nuk zhduket me top, topi zhduk vetëm njerëzit. Për këtë, ai nuk i shpëtoi kontrollit të shtëpisë. Është torturuar në prag të portës së tij në mënyrën më shinjërzore. Një nga oficerët i quajtur Hamdi Efendiu ka ngritur shkopën dhe i ka përtitur: nxjerr mauzerin e mos u rrif. Ai ka thënë: nga ta nxjerr, prej qielli apo prej toke? Armët e mia janë librat. A i ka pyetur, çfarë këto libra ka urçe? A i ka thënë, janë Ilmi Hala në gjuhën shqipe. Pastaj ka thënë, bjeri këti Qafir Hoxha. E kanë arrestu dhe torturu gjatë rrugës dhe gjyqin ja kanë bërë në Elbasan. U dënu me 10 vjetë burg dhe u dërgu një edikullet senanikut. Me ndërhyrën e deputetit Hasan Prishtina, në vitin 1911, a i lirohet nga burgu. Në shtator të vitit 1911 ndodhi ndryshime në politikën e brendshme dhe të jashtme të Shqipërisë. Nga mbretëria e Italisë u shpall luftë perëndorëse osmane që krijoi kushte të favorshme për patriotët shqiptar të organizojnë kongresin e armatosur. Kongresja mori për masa të gjëra: Shqipëri-Kosovë, pjesë e cilës u bën dhe teologët, nga cilët vetëm 27 ishin në Tiranë. Qeveria Gjon Turke e Haki Pashës me 17 korrik 1912 u detyrua të japë dorëheqjen. Hafiz Dalliu shkruan: turqit u mundut në të katër anët, për ne s'ka ngel tjetër, veç sa ta shpallim vetë qeverimin dhe themi se jemi shtet neutral, mbase që me këtë mënyrë shpëton vendin nga të shkelmet e anëmikut. O burrin i ta bëjmë këtë punë një orë më parë, që të shpëtojmë për jetë e për ndryshe, marrum e na mori dreqi. Me 29 nor zbriti në anijen Durrës Ismail Qemali dhe Luiq Kurakuqi dhe mrit në Vlorë me 25 në dorë 1912. Tirana, për rrethana historike që përkalonte, shpall pavarësinë, ku merr pjesë Hafiz Dalliu bashkë me patriotë të tjerë dhe xhallar të tjerë. Me telegram, lajmi përhapej me shpejtësi ku thuhej:
u japim lajmin e gëzueshëm se sot Tirana ngriti flamurin kombëtar, shpalli pavarësinë në emër të gjithë Shqipërisë. Po kështu, myftiu i Durrësit, Hafiz Ali Podgorica, ngriti flamurin e pavarësisë të Durrës. Me 28/9/1912 u ngrit flamurin blor nga patrioti Ismail Qemali dhe firmëtar ishin edhe teologët, siç u përmendën këtu, unë do të shtoj vetëm një, jo vetëm Vedi Bibin, por edhe Ferit Vokopola, sipas disa dokumenteve. Në kuvendin e Vlorës, Ismail Qemali ndër të tjera tha: "Jam i gëzuar që thirrja ime për të mbledhur në një kuvend në Vlorë nuk shkoi kot. Masat që do të marrë sot komi shqiptar janë këto: të bëhet Shqipëria me veten në një qeveri të përkohshme, të mbledh një pleqëri për të ndihmuar dhe kontrolluar qeverinë, të dërgohet një delegacion në Evropë për të mbrojtur çështën shqiptare." Dhe këtu Vebdi Dibra zgjidhet kryetari pleqësisë dhe nënkryetar i qeverisë së Vlorës, si teolog që ishte. Me 4/10/1912 u formoi qeveria e parë shqiptare në kryesinë e Ismail Qemalit. Shpallja e pavarësisë me 28/9/1912 në Vlorë që kurorësim i të gjitha përpjekjeve vetmohuese të popullit shqiptar, pjesë e cilëve ishin dhe teologët. Ju falënderoj. Falënderoj profesor Xhamalin, ai u fokusua tek figura e nderuar Hafiz Ibrahim Dalliut sepse atë e ka pasur dhe mësuesin më të mirë. Ne do të vjoj me një ligjërim tjetër, është vllajon i nderuar Nurdin Azarko, një studios i diplomuar për histori, i cili ka bërë dhe ai një shkrim i cili titullohet Në kërkim të pavarësisë. Ju përshëndes me përshëndetje në ndërruar islame. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashtu si kundër se dhe u theksuar nga prezentimi, tematika është titulluar Në kërkim të pavarësisë. Në 28/9/2015 u mbushën plot 103 vjet nga deklarimi i shpalljes pavarësisë së Shqipërisë nga Perandoria Osmane. Kjo datë konsiderohet si kurorëzimi për pjekjeve të vazhdueshme të adetarve shqiptarë për formimin e shtetit të pavarur shqiptarë, si dhe një moment kthese i rëndësishëm në historinë e shqiptarëve. Pa dyshim që akti i shpalljes së pavarësisë mbetet një akt i rëndësishëm si piknisje e një shteti të ri në Ballkan, shteti shqiptar. Por ky akt u krye në kushte të rënduara dhe të pafavorshme për shtetin e ri, që po kristalizoi si një formacion i mëvetëm politik. Shqiptarve përgjatë historisë të tyre u është dashur që të përballen me shumë pushtues të huaj, ballkanik apo jashtë ballkanik. Në këtë përballje nuk patën formuar ndonjëherë formacionin e tyre shtetëror të pavarur, por në shekullin e 19, që është shekulli i formimit të kombë shteteve në Europë, as shqiptarët nuk mbetën prapa si të pavetdijshëm për paraqasinë e tyre kombëtare. Popullsitë e tjera ballkanike, siç ishin grekët, serbët, bullgarët apo rumunët, ju kishin hyrë më herët se shqiptarët lëvizjeve për pavarësim nga Perandoria Osmane, gjë që do të çonte në ndryshime të reja në Ballkan, jo vetëm në ndryshimin e kufive të këtij rajoni, por edhe në shpërfaqjen e urrëties gjenetike ndaj popullatës shqiptare, urrëtie e cila do të kulmojë më pas me makabritetin nga më të padëgjuarat ndaj këtij populli. Shqiptarët e katër vilajeteve, të Shkodrës, të Kosovës, Manastirit dhe Janinës, edhe pse nuk ecën në gjurmët e shteteve të tjera ballkanike, nuk është se ishin pavetdijshëm për identitetin e tyre kombëtar, kulturor e fetar, edhe pse shpesh perceptoheshin si banorë të një vendi të egër dhe të prapambetur. Zgjimi i nacionalizmave në Ballkan me prapavija të qarta shoviniste dhe ekstremiste i vendosi shqiptarët dhe trojet e tyre historike në një rrezik të madh, rrezikun e coptimit ndërmjet Serbisë, Greqisë, Malit të Zi dhe Bullgarisë. Ky rrezik u bë evident qysh në traktatin e Shën Stefanit në 3 mars 1878, si dhe në Kongresin e Berlinit në 13 jeshor 1878, i mbledhur për të rishqyrtuar vendimet e Shën Stefanit, por jo për t'i zhbërë ato. Tashmë për adetarë shqiptarë ishte qartë se synimet aneksioniste të fqinjve shovinistë kishin fituar për kraje edhe në qarqin ndërkombëtare, si rezultat i mbështetjes pakufishme që Rusia ofronte nda interesave slave dhe interesit të saj për një sferë të gjerë ndikimi në Ballkan përballë Austro-Hungarisë,
po kështu dhe Anglia mbështeste interesat greke në Ballkan. Adetarët shqiptare kuptuan se me dobësimin e vazhdueshëm të perandorisë osmane, shovinistët Ballkanas nuk do të ndaleshin asnjëherë për realizimin e aspiratave tyre të mbrapshta. Të gjendur mes një perandorie në dobësim të vazhdueshëm, gjithnjë dhe me të ndërvarur nga ndërhyrjet e fuqive të mëdha në punët e saj të brendshme dhe shpërthimit të nacional shovinizmave ballkanik, adetarët shqiptar vlerësuan se të qëndruarit në nënhijen e perandorisë ishte zgjidhja më e mençur diplomatike e kohës dhe u siguronte atyre mbrojtjen e nevojshme nga rreziku i coptimit. Por kjo nuk do të thoshte shpëtimi për hershëm nga ky rrezik. Mbrojtjen që u siguroi nga të qëndruarit në nënhijen e perandorisë u përpoqën ta shfrytëzonin për forcimin e vilajeteve shqiptare dhe bashkimin e tyre në njësi të vetme autonome. Kërkesa për ruajtjen e integritetit territorial të trojeve shqiptare del në pah që në momentin kur traktati Shën Stefanit coptoi trojet historike të shqiptarëve. Bashkë me kërkesën për ruajtjen e integritetit territorial të trojeve shqiptare, qysh në maj të vitit 1878 nga Prizreni, i kërkohet sultanit që të garantoj bashkimin e trojeve shqiptare në një provincë të vetme dhe të pashkëputur nga perandoria. Si pas akteve të rilindjes kombëtare shqiptare, botim i vitit 1978 në Tiran, citohet një dokument i kohës. Armiqtë tanë përpiqen kush e kush më shumë të shpifin kundër nesh, me qëllim që të bindin madhërinë tuaj, se ne kemi ndërmend të shkëputemi nga perandoria juaj. Po ne nuk dëshirojmë që të jetë veç për parimin, zhvillimin dhe lulëzimin e Shqipërisë, dhe besojmë se këto përfundime nuk mund të arrijen veç se në kushtet caktuara, do me thënë, vetëm me anë të respektimit të tërësisë së të gjithë territorit tonë, me formimin e të gjithë Shqipërisë si një provincë vetme, në ndrejtimin e një guvernatori të përgjithshëm të emëruar nga porta e lartë, dhe më në fund me zbatimin e reformave serioze dhe të përshtatshme me nevojat e qytetërimit dhe me traditat kombëtare. Ky është mendimi të gjithë shqiptarëve, të cilët janë gati të bëjnë çfarëdo flijimi mjafton që të përmirësojnë gjendjen e trishtuar të vendit të tyre. Kërkesa për autonomi administrative sa vjen dhe bëhet edhe më e fortë. Shqiptarët nuk rreshtin së kërkuari autonomi edhe në momentet më të vështira për ekzistencën e kombit shqiptar. Dy ditë para fillimit të luftës parë ballkanike më 8 tetor 1912, autonomia mendoi si zgjidhje më e mirë e mundshme edhe nga adetarët shqiptarë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po sipas akteve të rilindjes kombëtare, citojmë një dokument tjetër të 6 tetorit vitit 1912 nga New England në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rezolut, në mbledhjen që mbajtën shqiptarët kombëtarë të New Englandit më 6 vjeshtë të së dytë, duke marrë në sy që po të mundet Turqia, Shtetet e Ballkanit do të ndajnë Shqipërinë në mestyre, u dha fund që është detyrë e adetarëve shqiptar të jenë plotësisht të bashkuar me guvernën otomane kundër armiqve të mbretërisë. Po kështu më 12 nëntor 1912 nga Durrësi i dërgohet një memorandum perandorit të Austro-Hungarisë, Franz Josefit të dytë, për të siguruar përkajen e tij ndaj çështjes shqiptare. Ndër të tjera thuhet: Madhni, shumë të vështira e të rrezikshme janë këto ditë për ne shqiptarët e për nanën tonë Shqipninë, që të katër vilajetet e Ballkanëve po rrahen me përpije me coptue. Ne, me sa fuqi kena, mundohena edhe perëndisi lutemi që mbretënia jonë ti mundi këta armiq e të na mbroj presish, por për fat të keq, gjasat nuk po na duken fort të mira. E po shohim se shumë vende të katër vilajeteve të Shqipnisë, Kosovë, Manastir, Shkodër, Janin, gjinden ndën kamp të huaja. Për këtë shkak, po marim lejen Musilka madhnia jote si perandori të një perandorisë së madhe, që është me afërmja jonë e ka pjesë në Ballkan me Bosnjë-Hercegovinë. E me ju lutum që në çështjet e Ballkanëve të merrete parasysh Shqipninë, në mënyrë që kufit e saj mos të preken e mos të shtyen prej kurkuj, e që Shqipnia kështu e pa prekur e pa voglueme të ketë një autonomi të plot ndën mbretninë otomane. Në kushtet kur shqiptarët ishin ende në sovranitetin e perandorisë osmane, fqinjve ballkanik nuk ju interesonte as pak një Shqipëri autonome. Madje, ata ishin të tronditur nga frika se mos fitoj autonomia. Studiosi Stavros Skëndi, në librin e tij Zgjimi kombëtar shqiptar, citon një dokument të datës 5 gusht 1912, sipas të cilit i dërguari bullgar pranë portës Sarafov i tha Pallavicinit, ambasadori i Austro-Hungarisë në Stamboll,
se lajmet rreth një bashkimi të mundshëm të katër vilajeteve shqiptare në njësi administrative autonome që entron ditës. Një masë e këtij, tha ai, do të jepte elementit shqiptar një dominim absolut dhe do të rrezikonte interesat jetësore të elementëve të tjerë bulgar, serb dhe grek që banonin ato vilajete. Ky shqetësim ndërfqinjet ballkanik kishte qenë i kahershëm, pasi që një autonomi e pranuar nga autoritetet osmane do të thoshte paqe mes shqiptarëve dhe Portës së Lartë. Dhe kjo paqe ishte minim për synimet e tyre aneksioniste. Shtetet ballkanike të interesuar drejt për së drejti për coptimin e trojeve historike të shqiptarëve, për të hequr via ndarjeje midis tyre, punonin që shqiptarët vazhdimisht të ishin në konflikt armatosur me Portën e Lartë, pasi sipas tyre ndezja e këtyre lloj konfliktesh ishte në interes të vetë ballkanikëve, duke çuar në dobësim të fuqisë luftarake si të shqiptarëve, po ashtu edhe të osmanëve. Ky dobësim do të ishte alati më i mirë në momentin kur do të vendosnin për të pushtuar dhe ndarë toka shqiptare, pasi shqiptarët do të kishin harxhuar fuqitë e tyre luftarake në një luftë të padobishme kundër osmanëve. Për këtë qëllim serbët dhe malazezët vazhdimisht ndihnin kryengritjen e shqiptarëve kundër osmanëve. Po sipas studiuesit Stavros Skëndi, edhe citojmë, mbasi shtetet ballkanike kërkonin luftën kundër Turqisë dhe toka që lakmonin ata që Shqipëria, kërkesat e përsëritura të shqiptarëve për autonomi i kishin tronditur thellësisht. Paqja midis Turqisë dhe Shqipërisë që në dëm të tyre, në mënyrë të veçantë, po të shoqëroi me njohjen e një Shqipërie etnike, si pasoj ata nxitnin revoltën. Në kushte kur shqiptarët ende shpresonin për një autonomi brenda perandorisë osmane, veprimtaria kundër shqiptarëve të qarqeve ballkanike realizohej sipas parimit për Çave Sundom. Sipas autorit Misha Gleni, në librin e tij Historia e Ballkanit, prej vitit 1804-1999, citohet se arma politike me fryshme që mund të përdornin shtetet e Ballkanit ishte për Çave Sundom. Edhe Serbia, edhe Malizi i nxitën shqiptarët e Kosovës dhe Shqipërisë Veriore të ngrinin krye kundër turqëve në vigjilje të luftrave ballkanike, duke vënë kështu armiq aktual dhe të arshëm kundër njëri tjetrit. Kur Mali i zyri në Shqipërinë Veriore, ushtria e tij në fillim u përkra nga malësorët, fise katolikë shqiptarë. Mbreti Nikolaj kishte bindur malësorët se të drejtat dhe traditat e tyre do të ishin më mirë të mbrojtura në sqetullin e një sundimtari të krishterë, qoftë ortodoks ose slav, sesa në qeverisjen e shqiptarëve muslimanë. Nuk u desh të kalonte shumë kohë dhe malësorët e kuptuan se kishin kryer një gabim. Qëllimi i qarqeve ballkanike ishte mbajtja ndezur e konfliktit mes shqiptarëve dhe osmanëve, i cili u sfumua kur më 8 tetor 1912 Mali i Zi i shpalli luftë perandorisë osmane dhe kështu nisi lufta e parë ballkanike. Po sipas të autorit Misha Gleni, citojmë: forcat osmane u detyruan të luftonin në 4 fronte të ndryshme, kundër bullgarëve në Thrak, kundër bulgarëve dhe serbëve dhe grekëve në Maqedoni, kundër serbëve dhe malazezëve në Shqipërinë Veriore dhe në Kosovë dhe kundër grekëve në Shqipërinë Jugore. Qëllimi kryesor i kësaj lufte ishte pushtimi dhe coptimi i trevave shqiptare, duke dobuar një herë mirë perandorinë osmane nga Ballkani. Kjo luftë zgjati vetëm 6 javë dhe askujt nuk i kishte shkuar ndërmend se perandoria osmane do të mundej kaq shpejt përballë aleatëve ballkanik. Ushtritë ballkanike mbuluan si re të zeza territoret shqiptare. Humbja dhe tërheqja e trupave shqiptare osmane pas luftimesh të ashpra i la vendin masakrave dhe genocidit ndaj popullsisë shqiptare. Tashmë shqiptarët gjendeshin përballë një situate të rrezikshme, të jetë kërcënuese për ekzistencën e kombit shqiptar, pasi që aleati i saj vetëm ushtarak ishte mundur. Dhe fuqitë e mëdha, pavarësisht kërkesave të vazhdueshme dhe të përsëritura të adhetarëve shqiptar për mbështetjen e çështjes shqiptare, më tepër ishin të interesuara për shmangjen e konflikteve ndërmjet tyre, se sa për zgjidhje reale të kësaj çështje në respekt të drejtësisë ndaj shqiptarëve. Frika e shqiptarëve, sipas fjalës së Ismail Qemalit, thënë një figure të shquar të politikës hungarese në Paris, Bela de Rakozivski, qysh në nëntor 1911, qëndronte në faktin se mos ndize lufta në Ballkan, e cila do të shkaktonte ndarjen e Shqipërisë në mes të fqinjve të saj. Tashmë kjo frikë ishte shndërruar në realitet. Realizimin të kësaj frike i bashkëngjitej dhe pagadishmëria e Austro-Hungarisë për të pranuar kërkesën e shqiptarëve, artikuluar nga Ismail Qemali qysh në 28 tetor 1911, se në rast të prishjes së Turqisë në Ballkan, shqiptarët do të dëshironin një protektorat austro-hungarez, pasi Shqipëria nuk ishte ende përgatitur në rast se perandoria osmane përmbysej. Pikërisht në këto kushte, as pak shpresdhënse për të ardhmen e territoreve shqiptare, u mor vendimi për shpalljen e pavarësisë dhe
Sikundër se është e kuptueshme, jo se shqiptarët nuk e dëshironin pavarësinë dhe nuk kishin sakrifikuar për të, por të kërcënuar në ekzistencën e tyre nga nacional shovinizmat dhe moskohçarja e fuqive të mëdha për pranimin e realitetit shqiptar në Ballkan, ishin më të interesuar për të qëndruar në mbrojtjen e fuqisë të madhe, pasi të vetëm nuk do të mund të ndalnin soptimin e trojeve historik të tyre. Kur u bë qartë se perandoria osmane humbi përfundimisht në Ballkan dhe protektorati i shpresuar duke i pamundur, adetarët shqiptar të shtrënguar nga rrethanat vendosin shpalljen e pavarësisë si mundësia e pashfrytëzuar, me shpresën se fjala e tyre do të dëgjohej nga fuqitë e mëdha dhe Shqipëria do të shpëtonte nga coptimi. Ndërkohë që shpallej pavarësia, territoret shqiptare ishin të pushtuara nga ushtritë ballkanike dhe pavarësia e shpallur nuk u njoh as nga vendet ballkanike dhe as nga fuqitë e mëdha, pavarësisht kërkesës së dërguar në drejtim të tyre. Mosnjohja e pavarësisë nga fuqitë e mëdha e vendoste shtetin e ri në një udh pa krye, duke pritur me ankth se çfarë do të ndodhte me të. Pavarësisht situatës, Ismail Qemali formoi qeverinë të kryesuar prej tij dhe u përpoq me aq sa i lejonte situata, pavarësisht dëshirës së tij, të vinte në jetë njohuritë e tij qeverisë për të mirën e kombit shqiptar. Qeveria e tij veproi 14 muaj dhe nuk mundi ta shtrinte autoritetin e saj mbi 4 vilajete shqiptare, pjesa më e madhe të cilëve vazhdonte të qëndronte e pushtuar nga ushtritë ballkanike. Për zgjidhjen e situatës së krijuar në Ballkan dhe që të mos shpërthente ndonjë konflikt mes vetë fuqive të mëdha, më 17 dhjetor 1912 u thirr konferenca ambasadorëve në Londër, e cila diskutoi për kufijtë e Shqipërisë deri në gusht të vitit 1913. Meqense pavarësia e shpallur nga shqiptarët ende nuk ishte njohur nga ana e këtyre fuqive. Konferenca kryesohej nga ministri i jashtëm anglez Edward Grey. Në përfundim të punimeve, konferenca vendosi padrejtisht coptimin e trojeve shqiptare për të kënaqur lakmitë shoviniste ballkanase dhe për të siguruar një paqe të qëndrueshme mes vetë fuqive të mëdha. Bashkë me coptimin e trojeve shqiptare, në sajtë për krajes dhe mbështetjes Austro-Hungarisë dhe Italisë, u njohë dhe pavarësia e Shqipërisë më 29 korik të vitit 1913. Kjo ishte një zgjidhje imponuar për shqiptarët nga diplomacia evropiane, që edhe pse paraqiste veten si djep të qytetërimit dhe kulturës, mbrojtëse të lirisë dhe drejtësisë, kreu një nga aktet më të turpshme diplomatike, duke sakrifikuar në altarin e shovinizmit dhe pangopsisë të drejtat e një populli nga më të lashtët e Evropës. Në përfundim të punimeve të konferencës së Londrës për kufijtë e Shqipërisë, kryesuesi i saj, pra ministri i jashtëm anglez, do të deklaronte: "Unë e di fare mirë se kur gjithçka do të bëhet e njohur, kjo zgjidhje në shumë pika do të jap shkas për kritika të forta nga kushdo që njeh vendin dhe që e gjykon çështjen nga një pikpamje ngushtë vendore. Qëllimi kryesor ka qenë që të ruaj marrëveshja ndërmjet vetë fuqive të mëdha, dhe në qoftë se vendimi ndërmjet fuqive të mëdha e ka siguruar atë, ai atëherë ka bërë punën më të rëndësishme në të mirë të paqes në Evropë." Vendimi 29 korikut 1913, edhe pse i padrejt, i detyron të ushtrit balkanike t'i lëshonin ato teritore shqiptare për të cilat fuqit e mëdha kishin rënd dakord të formonin një shtetë pavarur shqiptar. Në këtë mënyrë, me vendimet e Londrës, mori fund ankthi shqiptarve për çështjen e një shteti kombëtar në trojet e tyre historike. Real politika evropiane tregoi edhe një herë se kur ndeshën elefantët, nuk duan t'ja dinë për barin që do të shkelet. Pavarësia e ardhur si rezultat i kombinacioneve të rrethanave historike, u solli shqiptarve në jetë një shtet të gjymtuar, pa kohezionin gjeografik dhe demografik, aq të nevojshëm për të vendosur bazat e një të ardhme për zhvillim të qëndrueshëm të trojeve shqiptare. Shqiptarët fituan një shtet të sunguar, por humbën pjesë të konsiderueshme të territoreve të tyre, humbje e cila nuk ishte vetëm e natyrës politike, por edhe demografike dhe ekonomike. Secila pjesë e territorit shqiptar mori rrugë të ndryshme zhvillimi sipas shteteve ku gjendej. Kohezioni i tregut të brendshëm u thye dhe pasuritë nën dhe mbi tokësore të trojeve shqiptare që u coptuan do të shfrytëzoheshin tashmë për shtetet që këto territore ju përkitnin pas 1913. Shqiptarët me formimin e pavarësisë provuan edhe pse dhimbshëm dashurinë, më thonë sa kjo, e kombeve të qytetëruara ndaj tyre, edhe pse më të madhe ishte shpresuar se Evropa e qytetëruar do të dinte të vendoste pikat mbi i në rastin e tyre. Me pavarësinë e dhënë nga 1913, shqiptarët nuk realizuan dot ëndrrën e tyre për pavarësi, pasi që pavarësia do të konsiderohej e tillë vetëm në qoftë se do të njejë integriteti territorial dhe kohezioni historik kulturor i katër vilajeteve. Parë në perspektivën afatgjatë të zhvillimeve ballkanike,
pavarësia 1913-ës ju hoqi të drejtën shqiptarëve për të qenë faktor vendimtar në stabilitetin e Ballkanit. Me një Shqipëri të sunguar, që do të kishte të vështirë të rimëkëmbte veten, ndikimi shqiptar në Ballkan do të ishte i pandjeshëm. Përfitimi kryesor i shqiptarëve nga pavarësia londineze ishte mbetja hapur e një dritare e shpresës që në të ardhmen ky shtet, nëse do t'ia dilte të mbjetonte, të luante rolin e violinës së parë në kërkimin e pavarësisë. Prandaj, edhe sot e gjithë ditën shqiptarët ende janë në kërkim të pavarësisë, të asaj pavarësie që mohuar padrejtisht me një pavarësi të pjell nga ngjizja e interesave të fuqive të mëdha dhe zgjatimeve të tyre ballkanike. Faleminderit. Falenderojmë profesor Nuredinin. Për gjithë ata që ndoshta do të kenë pjesë për pyetje ose për diskutim në përfundim të simpoziumit, do të kemi disa minuta. Do të vijmë me një ligjërim tjetër me profesor Bledin. Ai do të mundohet të sqarojë disa koncepte që lidhen me këtë ngjarje për të na bërë më të kuptueshme dhe më të qartë këtë moment. Përshëndetje e nderuar panel, të nderuar miq, koleg, të ftuar në këtë simpozium shkencor. Më lejoni që të falenderoj së pari organizatorët e këtij simpoziumi, si dhe kolegët e ftuar në këtë rast. Duke qenë se kjo është një temë shumë e rëndësishme, është një temë e cila ka një kohezion social, tematika e trajtuar për çështjen e pavarësisë është një tematikë e cila përgjithsisht vjen her pas here edhe në ditët e sotme, ritrajtohet dhe riformulohet në forma nga më të ndryshmet. Ka pasur debate të mëdha për sa i përket rolit të muslimanëve në pavarësinë e shtetit shqiptar. Ka pasur debate mbi faktin se a kanë kontribuar realisht muslimanët për pavarësinë e shtetit shqiptar. Të gjitha këto debate kanë nisur mbas viteve 90. Atëherë kur historia rifilloi të rizbuloi, sepse ne e kishim harruar një pjesë të historisë dhe rifilluan ta rizbulonim edhe njëherë nga fillimi. Po si e rizbuluan? U hapën arkivat, u pa që historiografia komuniste e kishte manipuluar një pjesë të kësaj historie, shumë të vërteta nuk ishin të ndroç, disa ishin manipuluar, disa ishin ritushuar, ishin zhdukur figura, dikujt ishte ndruar dhe fytyra, dikujt ishte vënë një shtyllë para fytyrës tij që si e si mos dali në foton e shpatullës pavarësisë, dhe normalisht të gjitha këto forma kishin çuar në atë që ne të kishim një histori të sumbuar. Kur flasim për historinë e popullit shqiptar, flasim për historinë e një populli i cili bashkë me Bosnjë-Hercegovinën janë dy popuj të mbetur musliman në Ballkan. Dhe normalisht flasim për historinë e dy popujve të cilët kanë vuajtur si gjatë periudhës perandorisë osmane, ashtu dhe pasaj. Dikush do abitet dhe do thotë si është mundur që kemi vuajtur edhe gjatë perandorisë osmane. Trajtimi im në fakt është një trajtim i cili përfshin vitet 20-30, jo më kot titullohet pavarësia Shqipërisë dhe ruajtje e pavarësisë së bashkësisë islame gjatë viteve 20-30. Sepse normalisht mund të kesh një bashkësi islame, po a është e pavarur apo jo? A mund të kemi një bashkësi islame, sepse temat që diskutohen sot janë diskutuar edhe më herët. Pavarësia e një bashkësi islame, jo vetëm islame, po dhe ortodokse dhe katolike, është diskutuar shumë herët. Pra kanë qenë temat të nxehta, po them që në vitet 1912, 1919 e më pas. Pra kanë qenë temat të nxehta të cilat kanë gjallur interese dhe debat. Do ta nis trajtimin tim me një përcaktim që është shumë i rëndësishëm. Çfarë është pavarësia? Ne flasim për pavarësinë dhe normalisht mbas edhe ngatrojmë pavarësinë. Po çfarë është pavarësia? Si pas Benjamin Walter, pavarësia është një gjendje, një vëndi apo kombi, ose shteti, në të cilin popullësia e këti kombi, vëndi apo shteti, synon vetë qeverisjen e saj. Sovranitetin nga një pushtues, administrues apo shtet tjetër mbi një territor të caktuar. E kundërta e pavarësis është varësia. E një popullësie, kombi apo etnie, prej një shteti tjetër me një etni të ndryshme nga e para, dhe me synime të tjera nga ajo.
Pra kemi të bëjmë me dy gjendje, me pavarësinë dhe me varësinë. Normalisht, nga ky formulim i Benjamin Walter ose Walter Benjamin, unë do shtoj tre pyetje përpara se të kalojmë te temën time, të cilave do t'i përgjigjem përmes tekstit. Duke qenë se e dhëm përcaktimin se çfarë është pavarësia e një kombi, tashmë mund të shtrojmë pyetjen se pse kërkoi populli shqiptar çkutej nga perëndoria osmane? Për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje, duhet gërmojmë thellë në histori dhe të endemi në diskutimet apo divergjencat e shumta nëse osmanët na pushtuan apo na përfshinë në sundimin e tyre. Këtu duhet të theksoj se historiografia shqiptare, pra ajo zyrtare, këtë periudhë përkatësisht shekullin 13-15 e ka cilësuar qartë si një periudhë në cilën perëndoria osmane pushtoi popujt e Ballkanit dhe synoi që të shtrihej deri në Danub. Pra për historiografinë shqiptare është e qartë se kjo periudhë përfaqëson një etapë pushtimesh osmane në Ballkan, të cilave nuk i shtuan astrojet shqiptare të asaj kohe. Në fakt, një pikpamje tjetër, këto vitet e fundit, sidomos pas viteve 90, kanë shfaqur studiues të ndryshëm turq, por edhe shqiptar, të cilët e kanë cilësuar këtë periudhë jo si një pushtim, por si një ftesë të bërë prej princerve shqiptar ndaj perandorisë osmane për të ndihmë në luftën që ata po zhvillonin me njëri tjetrin. E vërteta në këtë mes është e vështirë të kuptohet dhe të ndahet, por duhet theksuar se kuvendi i Lezhës i 2 marsit 1424, i cili simbolizon bashkimin e princerve shqiptar me nënkryes Skënderbeun, njëkohësisht tregon dhe mungesën e bashkëpunimit tyre. Gjerë në atë kohë. Fakti që pati një kuvend ku principatat shqiptare u bashkuan tregon se më parë ato kishin pasur divergjenca dhe probleme mes tyre. Nisur nga ky argument, si dhe të tjera të ngjashëm, pavarësisht nëse kemi të bëjmë me një pushtim ose grindje ndërmjet principatave shqiptare, të cilat në luftë ndaj njëra tjetrës i kërkuan ndihmë perandorisë osmane që t'i mbështeste, fakti mbetet se që pra asaj kohe perandoria osmane filloi ta shtrinte administratën e saj në të gjithë territoret shqiptare. Së dyti, një pyetje tjetër që shtrohet me këtë rast është pse patriotët shqiptar kërkuan fillimisht autonominë dhe jo pavarësinë për perandorisë osmane. Është një çështje të cilën edhe profesor Nureddini e sqaroi, po do ndalem pak. Duke qenë se vendi ynë rrethoi për shtetesh të cilat kishin treguar përgjatë çekujve 18-19 se interesi i tyre ishte të pushtonin të gjitha trevat me popullsi shqiptare, patriotët dhe adetarët shqiptar, përfshirë këtu dhe një numër të madh klerikësh musliman, e shikonin arritjen e pavarësisë si një rrezik shumë të madh për vendin e tyre. Kjo për vetë faktin se shteti shqiptar do të gjendej i vetëm në një gjeopolitik ballkanike dhe do e kishte shumë të vështirë të përballonte jo vetëm shtetet fqinje ballkanike, por edhe fuqitë mëdha që qëndronin pas tyre. Po këtu duhet ritheksuar se fuqitë mëdha nuk ishin pranuar asnjëherë që ekzistonte ose që kishte një popullsi shqiptare që banonte në të Troje, kryesisht në 4 vilajetet shqiptare. Të nisur nga kjo premisë, ata e shikonin më të arsyeshme shpalljen e autonomisë se atë të pavarësisë. Autonomia do t'i siguronte një vetëqeverisje në nëmbrellën osmane fillimisht dhe më pas prekndej duke fuqizuar ekonominë, strukturat shtetërore dhe ushtrinë, ata mund shpalleshin të pavarur prej saj. Të këti mendimi ishin pothuajse gjithë intelektualet shqiptar, që nga Sami Frashëri, Abdyl Frashëri, Vaso Pasha, Ismail Qemali e tjerë. Pyetja tretë që shtrohet është, si arritëm gjerë në shpallin e pavarësis dhe a ishte kjo e letë për popullsinë muslimane shqiptare? Kuptohet që kjo nuk është një pyetje e lehtë cilës mund t'i japësh përgjigje me dy rreshta, por do mundohem t'jem konciz. Mendoj dhe besoj se patriotët shqiptar, klerikët si dhe gjithë ata adetarë që jetuan brenda ose jashtë vendit, e kuptuan që perandoria osmane gjatë fillimit shekullit 20, në ndrejtimin e gjon turqëve, nuk përfaqësonte më interesat e një perandorie, por ajo filloi të përfaqësonte interesat e një pakice turke, turkofone, dhe që synonte t'i shikonte popullsitë e tjera të perandorisë si popullsi të dorës së dytë. Pra turqit ishin popullsia e dorës parë dhe popullsitë e tjera ishin popullsia e dorës dytë. Ktu fillon pikërisht dhe përndjekja e patriotëve shqiptar si dhe xhallarëve. Për këtë po ju sjell dy raste, atë të Hafiz Ibrahim Dalliut, cilin profesor Xhamali e përmendi pak më parë, të cilin xhon turqit e arrestuan dhe internuan sepse ai propagandonte mësimin e fesë në gjuhën shqipe, sepse populli ishte i paditur dhe nuk mund ta kuptonte fen në gjuhën e huaj apo turke. Rasti i dytë është ai i Hafiz Ali Korçës, nga i cili kam shputur dy vargje. Për Shqipërinë u përpoqa, rrezikova jetën time, nuk rrëfehet se sa hoqa se shteti me një të krime. Pra, këtu bëhet fjalë jo vetëm për perandorinë osmane, por edhe për qeveritë që erdhën, qeveritë e pavarura që erdhën pas.
Pra pranëria osmane, kryesisht lëvizja Gjon Turke e fillimit të shekullit 20, që drejtonte shtetin gjatë kësaj periudhe, përpjekjen e patriotëve dhe klerit musliman shqiptar shikonte si një rrezik dhe për këtë arsye këta duheshin ndjekur, vrarë dhe internuar. Megjithatë, kleri musliman shqiptar dha një kontribut të vyer në pavarësinë e shtetit shqiptar, në ngritjen e qeverisë parëmbëlor, në konstituimin e shtyllave dhe strukturave shtetërore, si dhe në mbrojtjen e pavarësisë. Ata ishin patriotë të mëdhenj, të cilët kur e donte puna, dinin edhe të shkruanin, edhe të mbronin vatanin me pen, por kur vendi i tyre cënoi nga trupat serbe e greke, dinin edhe të merrnin pushkën e të luftonin për të mbrojtur atdheun. Ata ishin gjithashtu klerik shëmbullor, të cilët zotronin njohuri në shumë fusha, njihnin disa gjuhë huaja, ishin autor të shumë veprave madhore. Për këtë arsye ne duhet i kemi shëmbull edhe sot. Jo më larg se këtu disa metra te aty ku është Bar Vjosa, ka qenë shkolla e parë e femrave shqipen, nëse profesori e hapur nga Hafiz Ibrahim Dalliu. Pra, jo më larg edhe në hapësirë gjeografike, në një pjesë të këtyre veprave, pikërisht të këtyre patriotëve, kemi shumë afër, pavarësisht se ne nuk i dim. Dhe pavarësisht se edhe pllakat kanë munguar për një farë kohë, sepse ideatori ishte një hoxh, një Hafiz Ibrahim Dalliu, pra një i ditur, dhe pse ishte musliman. Për Hafiz Ibrahim Dalliun, nëse do të flisnim gjatë, është fshehur dhe një fakt tjetër, që Hafizi ka një kontribut shumë të madh në normalen e Elbasanit. Për një kohë shumë gjatë, në asnjë prej dokumentave nuk del që Hafizi Ibrahim Dalliu, ka qenë nën drejtori i saj, ka dhënë mësim në normalen e Elbasanit. Ky fakt është fshehur dhe normalisht i atribohet Luigi Gurakuqit, që nuk është një gjë e keqe që ai ka qenë një figurë kryesore asaj shkolle. Por nuk do ishte keq që të citoj edhe Hafizi Ibrahim Dalliu. Pavarësisht se shumica e popullsisë shqiptare ishte e besimit musliman, shteti i ri shqiptar nuk pranoi të njëjtë asnjërin prej tre feve si fe zyrtare. Pra, po flasim tani mbas themelimit të shtetit shqiptar. Për më tepër se besimtarëve musliman, që ishin shumicë, nuk ju njohën ndonjë pozitë privilegjuar në këtë shtet. Të gjitha qeveritë që erdhën pas vitit 1920 synuan që të zvoglonin ndjeshëm ndikimin e shteteve fqinje në çështjet fetare brenda vendit dhe si rrjedhoi dhe ndikimin e tyre në politikat e shtetit shqiptar. Feja u pa për tyre si një mjet ose mënyrë për që mund t'i shërbente këtyre vendeve për të rritur ndikimin ndaj një pjese të popullsisë shqiptare apo për të frymzuar revolta e kryengritjeve. Në vitin 1921, një aleancë kombëtare myslimane shqiptare shpalli më vetësimin nga Shehu Islami Istanbulit. Ky ishte kongresi i parë kombëtar fetar musliman me natyrë dhe ide patriotike që zhvilloi në shekullin e 20 në Trojet shqiptare. Qëllimi i këtij kongresi ishte i qartë. Ai nuk përbënte një skizm fetare, një ndarje fetare, por ishte një shkputje administrative prej kryesuesit të fesë islame që ishte në Stamboll. Kjo iniciativë ishte një peshë e rëndë për udhëhesit fetar musliman si Hafiz Vebi Dibra, Hafiz Ali Koça, Hafiz Ismet Dibra, Hafiz Ibrahim Tirana e tjerë, të cilët mbartin një barë që askush para tyre jo vetëm në Trojet shqiptare, por edhe në kompsi të tjera të pranërisë osmane nuk ishte marrë ende guximin ta kryente. Ata jo vetëm e kryen detyrën e tyre, por 2 vjet më pas në shkurt mars të vitit 1923, nëpërmjet një kongresi të muslimanëve të Shqipërisë, ata shpallën zyrtarisht vendimin e marr në 1921-shin. Si udhëheqës të komunitetit fetar, delegatët e ardhur nga gjithë Shqipëria zgjodhën Hafiz Vebi Dibrën. Ishin 36 delegatë, 7 nga cilët ishin deputet. Pra ishin deputet parlamentit shqiptar. Duhet të theksojmë se procesi më vetësimit për Shehu Islamit nuk filloi mirë filli në vitin 1921, por ai kishte filluar që në vitin 1912, ku qeveria e Vlorës e kishte shpallur Vebia Gollin kryeministit të Shqipërisë pa pyetur dhe pa marrë miratimin nga Stambolli. Në kongresin e parë musliman morën pjesë 36 delegatë, pra ndër cilët 7 prej tyre ishin deputet. Statuti i komunitetit musliman doli po atë vit. Aty vije në dukje se Këshilli i Lartë i Shariatit duhet të ishte me anëtar prej racës shqiptare. Kongresi i parë musliman shqiptar përfaqëson organizimin fetar mbi baza kombëtare të shumicës popullsisë shqiptare. Një organizim i tillë i këtij lloji ishte i pari gjatë fillimit të shekullit 20 në të gjithë botën islame, si një rast unik në historinë e islamit modern. Një rol kryesor luajti dhe Ahmed Zogu, i cili lejoi mbajtjen e këtij kongresi, prandaj në fjalën e hapjes së kongresit Vebia Golli, që ishte edhe kryetari në atë kohë, nuk harroi të falënderonte Ahmed Zogun, i cili kishte ndihmuar dhe lehtësuar mbledhjen dhe organizimin e kuvendit. Në parantes,
Këtu duhet ndalemi pak, pasi duhet qyrtojmë sepse Ahmed Zogu ofroi ndihmën e tij në pavarësimin dhe emancipimin e komunitetit musliman prej shejul islamit. Politika zogiste ishte e tillë që ruante një linjë mendimi për një kohë të gjatë kohore. Rallë herë është parë që Ahmed Zogu të ndryshoi shpesh apo shumë shpejt një mendim për një çështje të caktuar. Përkundrazi, ai mendimin e tij e mbështeste dhe e mbronte në të gjitha mënyrat e mundshme. Në këto opus bën pjesë mendimi i tij për komunitetet fetare. Ai mendonte komunitetet fetare si entitete të pavarura dhe të pandikuara prej politikave rajonale, pasi nëse do ndodhte kjo gjë, mpleksja e politikës me fen ose ndikimi të parës tek e dyta, atëherë pasojat e saj për shtetin e brisht shqiptar do të ishin të rënda. Duke qenë se vizioni i tij për komunitetet fetare ishte i qartë, atëherë ai u mundua ta zbatonte atë që në momentin e parë që do t'i jepej mundësia dhe mundësitë atij nuk i munguan. Në këtë kohë Ahmed Zogu ishte edhe kryeministër dhe ministër i brendshëm. Kur flasim për vizionin e Ahmed Zogut dhe patriotëve shqiptar për komunitetet fetare, në të njëjtën kohë flasim dhe për vizionin e tyre për politikën njëkohësisht. Pasi të gjithë ata mendonin se stabiliteti politik shqiptar do të vinte si pasojë e mos ndikimit të komuniteteve fetare prej politikave të shteteve fqinje. Duke dashur të ul ndikimin grek ose slav, që vinte nëpërmjet Patrikanës ose kishës ortodokse, atë italian që vinte nëpërmjet kishës katolike dhe atë turk që vinte përmes komunitetit musliman, Ahmed Zogu dhe klasa politike shqiptare projektojnë një ide të qartë, e cila kishte të bënte me pavarësinë e këtyre komuniteteve prej qendrave të tyre, përkatësisht atij islam prej Stambollit, ortodoks prej Patrikanës në Stambollit dhe kjo, dhe ose në Beograd ndikimin që kishte nga qendra kisha ortodokse e Beogradit dhe atij katolik prej Vatikanit. Në dy rastet e para suksesi ishte i plot, ndërsa në tretin ndështoi. Ekzistonte një mendim i përfaqësuar prej studiuesit Aleksandër Popovic se Kongresin e Myslimanëve të Shqipërisë mund ta ketë mbështetur që në fillim të tij dhe shejul islami i Stambollit. Por ky mendim duhet analizohet saktë dhe të mbështetet në dhënat qarta që vërtetojnë atë. Pikërisht për këtë gjë, Aleksandër Popovic nuk ka arritur të jap të dhënat sakta. Nisur nga kjo premisë, në thonjza, pra ku shteti synon të mbajë në kontroll klerin, vlen të analizohen edhe dokumentet zyrtare të Ministrisë Punëve të Brendshme, post drejtues të cilin e mbante Ahmed Zogu, pra si ministri i Brendshëm. Kështu si pas dokumentacionit, vërehet se ai u përpoq që në fillim, që fillimisht komunitetet fetare t'i kalonte në varësitë Ministrisë Brendshme, që ai drejtonte. Kjo çështje u diskutua edhe në Këshillin e Ministrave, në cilin përmes vendimit numër 159 29 marsit 1923 u vendos që kleri katolik ortodoks dhe ai muhamedan, po e citoj siç është në dokumento, pra kleri katolik ortodoks dhe ai muhamedan, të kalonin në varësitë Ministrisë Punëve të Brendshme derisa të hartohej një ligj i posaçëm për marrëdhënien që do kishte shteti me klerin në Shqipëri. Njerëzit duke vendosur klerin nën patronazhin e vet, Ahmed Zogu arriti të siguronte të paktën se prej tyre nuk do kishte ndonjë të keqe, si personalisht ashtu edhe krau politik që ai përfaqësonte. Gjithsesi çështja e klerit nuk ishte e thjeshtë për t'u administruar. Faktorë të shumë ndikonin dhe shtynin klerin e brish shqiptar, që dhëruante një kontroll të kufizuar mbi çështjet e klerit, e sidomos aty musliman që zinin dhe numrin më të madh të popullsisë. I favorizuar dhe nga marrëdhëniet e pastabilizuara me Turqinë qemaliste, Ahmed Zogu shfrytëzoi momentin për të shkputur një herë e mirë edhe marrëdhëniet fetare me Stambollin. Armë kjo që në të ardhmen të afërt do t'i jepte mundësinë, nuk do t'i jepte mundësinë Mustafa Qemalit apo kujdo tjetër për të ndikuar në Shqipëri. Pjesë e këtij plani, siç u pandem sipër, ishte edhe mëvetësia e muslimanëve shqiptar prej shejul islamit të Stambollit. Për këtë arsye Ahmed Zogu u bën një ndër iniciatorët dhe mbështetësit në fillim të Aleancës Kombëtare Islame në vitin 1921 dhe më pas të Kongresit Islam Shqiptar në 1923. Kjo gjë i shkoi për shtat edhe teologëve e udhëheqësve fetar musliman shqiptar me ndonjë përjashtim tek tuk, të cilët u bashkuan dhe treguan një shembull të lartë patriotizmi dhe besimi. Shtypi shqiptar, duke vlerësuar këtë forum, jo vetëm si një ngjarje thjesht fetare apo shpirtërore, përcolli që në fillim hap pas hapi projektimin e realizimin e idesë së mbajtjes së Kongresit Musliman. E gjithë kjo ndodhte për shkak se një tubim i këtij lloji i ka përcente interesat e fushës për cilën mbaj. Ai nuk ishte thjesht karakter fetar. I tërë shtypja detar, brenda dhe jashtë vendit, uronin udhëheqësit e Kongresit për nismën e ndërmarrë dhe shprehnin besimin se kjo nismë do të kishte një sukses të gjatë. Në gazetën Populli, të datës 16 shkurt, vitit 1923, si dhe gazetën Elbasani të 19 shkurtit 1923, shprehi një gëzim i hapur për iniciatorët e Kongresit
dhe dëshira e artikullshkruesve se përfundimet dhe vendimet që do të merreshin aty do të ishin baza për të përparimit dhe do të përgjigjeshin plotësisht interesave të shtetit të kombit shqiptar. Nga ana tjetër, pas fuqizimit të sultanatit më 1 nëntor 1922 dhe pas palljes së Turqisë Republik më 29 nëntor 1923, kleri turk, i cili e gjeti veten një vit më pas edhe pasheul islam, në 1924, nuk pati mundësi që të merri me çështjen e shputjes së klerit musliman shqiptar prej tij. Problemet e shumta për brenda dhe lufta kundër prapambetjes, në thonjza pra, të fesë që fillojnë në Turqinë atyre viteve, i detyruan klerikët musliman turqë të anashkalojnë problemet e jashtme të shkputjeve administrative o fetare dhe të merren me problemet e tyre të brendshme. Duke qenë se ra institucioni Shejhul Islamit, që përfaqësonte muslimanët e tërë botës, i cili e kishte qendrën në Stamboll, atëherë klerikët turq humbën mundësinë e vetme për të ruajtur ndikimin e tyre mbi komunitetet fetare muslimane në Ballkan dhe Azi. Qeveria e re me në krye Mustafa Qemalin synoi që brenda viteve të para të ardhjes në pushtet të ndërmerrte njësë reformash në thonjza civilizuese, sociale, administrative, politike, ekonomike, fetare. Ndër këto reforma ishte edhe ajo e kombëtarizimit të çështjes fetare në Turqi. E duke qenë se jemi tek pjesa e marrëdhënieve midis Bashkisë Islame dhe po themi kryeministrit të asaj kohe dhe ministrit punëve të brendshme, në këtë marrëdhënie shfaqet një simbioz ku herë njëra palë kërkon të kontrolloj tjetrën, pra bëhet fjalë për shtetin, dhe herë pala tjetër kërkon që të përfitoj prej pushtetit për shtrirë ndikimin e saj në gjithë territorin shqiptar. Pikërisht për kësaj marrëdhënie lindin dhe bashkëpunimet e para me interes kombëtar të shfaqura në forma kërkesash prej kryesisë së Këshillit të Lartë të Shariatit, adresuar ndaj Ahmet Zogut në cilësinë e kryeministrit dhe ministrit të punëve të brendshme për ta ndihmuar pra Bashkinë Islame që të ndëshkojë hoxhallaret e pabindur që jepnin fetva të pamiratuara nga myftinit përkatëse. Pra edhe në atë kohë kemi pasur po të njëjtën paralelizëm pak a shumë tek tuk si sot. Simbioza e bashkëpunimit dhe përfitimit të përbashkët që vërehet në radhët e drejtuesve të Bashkisë Islame të këtyre viteve është radhë dhe tregon brishtësinë e ekuilibrave në Shqipëri, ku komunitetet fetare pa konsoliduar synonin rritjen e ndikimit të tyre dhe shtrirjen e këtij ndikimi duke përdorur administratën shtetërore si katapultim për realizimin e këtij synimi. Në një nga kërkesat e përmendura më sipër thuhet se i lutemi asaj të ndershmes ministri, pra Ministrisë Punëve të Brendshme, me pas mirësinë me dhanë urdhër zyrave që mvaren në atë ministri, të cilat të lajmërojnë popullin e qarqeve dhe për ndalimin e marrjes së fetvanave nga xhallarët e tjerë që se kanë për kompetencë dhe fetvanat e tyre të mos përdoren në gjyqjet e drejtësisë dhe në asnjë zyrë tjetër të shtetit. Pra, Bashkësia Islame asaj kohe haste në disa probleme sepse nuk ishte e thjeshtë dhe e kollajt që të shtrihej në gjithë territorin shqiptar, të kontrollonte një pjesë të madhe të popullsisë, mungonte eksperjenca, mungonte kishte edhe elemente dashakeqe, duhet thënë dhe kjo, ka shumë dokumenta që flasin edhe për elemente dashakeqe të asaj kohe, të cilat përdornin edhe brenda bashkisë, përdornin çështjen e mbulimit fetar, të influencuara edhe nga Greqia dhe nga Beogradi, nga Serbia, Jugosllavia asaj kohe, për të futur një grindje midis Bashkisë Islame, dhe kuptohet domethënë që Bashkia Islame asaj kohe kërkonte që të forconte pozitën e saj. Më 14 qershor të vitit 1923, Këshilli i Lartë aprovoi statutin legal të komuniteteve fetare, i cili 10 ditë më pas ju përcoll prefekturave dhe vetë komiteteve. Sipas këtij ligji, secili prej komuniteteve fetare mund të ketë lidhje spirituale dogmatike me qendrat e mëdha fetare përjashtë Shqipërisë, por kuptohet përveç këtyre marrëdhënieve asnjë mënyrë tjetër relatash nuk lejoi. Pra, lejohet kishin marrëdhënie dogmatike, po nuk lejohet sponsorizoheshin prej tyre. Në të përcaktoi qartë se paria fetare e shkallës së lartë, pra bëhet fjalë për kryetarin e komunitetit asaj kohe, si dhe myftilerët, duhet kishte këto cilësi: të kishte në shtetësi shqiptare, të di gjuhën shqipe, të gëzoj të drejtat civile dhe politike, pra të drejtat qytetare të mos ishte i penalizuar ose mos ishte burgosur përpara, të jetë prej racës shqiptare ose prej fëmijëve që prej tre brezash në Shqipëri. Në tetor të vitit 1923, filloi dhe botimin revista Zani i Lartë,
Si organ zyrtar i komunitetit musliman shqiptar, ajo ishte rrjedhoje vendimeve që u morën në Kongresin e parë musliman. Revista kishetonet spikatura patriotike dhe adetare dhe radhite për kraj des për një reform të islamit shqiptar në drejtim modernizues. Në vitin 1924, në faqet e kësaj reviste hapet një debat ndërmjet përkrasëve dhe kundërshtarëve të heqjes së perçes së grave. Pra bëhet fjalë për perçen, jo për mbulesën. Në fakt, edhe pse perçja nuk u hoq në atë vit, ajo do të hiqej një dekadë më pas në vitin 1987. Ka pasur në fakt një debat të madh gjatë kësaj periudhe për heqjen e perçes, për mbulimin tërësor. Mitat Frashëri, Medi Frashëri, shumë figura tjera, Ferit Vokopola, shumë figura tjera ishin përkras që ajo të hiqej. Ka pasur debate në atë kohë. Vebi Dibra, Ismet Dibra, drejtori i medresës, e shumë figura tjera, jo se kundërshtonin në aspektin fetar, por kundërshtonin mënyrën se si kërkohej të hiqej ajo. Pra, sepse ajo quhej prapambetje, quhej mbeturin osmane, turke, e cila nuk lejon të shkollimin e femrës, e të tjerë. Ka pasur debate, dhe nëse shfetoni revistën Zani Nalt të asaj kohë, këto debate mund t'i gjeni dhe aty. Pas statutit të vitit 1923, një tjetër dokument që merë rëndësi me ngritjen dhe formimin e komunitetit musliman shqiptar, është ai vitit 1925, i quajtur statuti i trupit xhamatit musliman shqiptar. Në të cilësohet sakt se cili dhe cilat duhet jenë veçoritë që duhet ketë kryetari i komunitetit musliman shqiptar. Ai përbën një shkputje de jure, pasi de facto ajo kishte ndodhur më parë për Shehull Islamit Stambollit. Duke analizuar me saktësi këtë statut, kuptojmë se ai nuk kishte asnjë mundësi që në kryet komunitetit musliman, ai nuk krijonte asnjë mundësi që në kryet komunitetit musliman shqiptar të vendosej ose emëroi ndonjë klerik i huaj, e aq më tepër ndonjë klerik turk. Në nenin 5 thuhet, kryetari i Këshillit Nal Çeriatit përfaqëson trupin musliman në Shqipëri me titullin mufti i përgjithshëm. Pak më poshtë në nenin 6 thuhet, muftiu i përgjithshëm do të ketë marr ishazet, ixhazet, ose të ketë mbaruar shkollën nyvatit, e nyvatit, pra, të ketë mbaruar shkollën studime, domethënë. Do të studimet e mesme dhe të larta. Do të ketë zotësi të plotë në dienit fetare e morale, kombëtare, do të di me shkruaj me këndue shqip, e do të ketë mbush 25 vjet e të mos jeti dënuem prej ndonjë gjyqi ordiner. Pra ordiner, në kuptimin që gjyqi popullor, gjyqi shtetar. Ndërsa prantarët e Këshillit Nalt, komunitetit musliman shqiptar, në nenin 8 thuhet se duhet të jenë të gjithë prej racës shqiptare dhe njëni prej të tre antarëve preferohet të dekretohet nga kryetari i Republikës Shqiptare për kryemyfti e dy tjerët mbeten për antarë. Në 1 prill vitit 1928 në Shqipëri hyri në fuqi Kodi Civil i pari i këtij lloji aplikuar në historinë e popullit shqiptar. Hartuesit e cilit përbas kishin marrë modelet perëndimore të kodeve franceze, italian, zviceran, gjerman dhe ndonjë normë nga zakonet tradicionale shqiptare. Po ashtu disa norma, ja vlen theksohet, ligjore ishin marrë nga Kodi Civil egjiptian. Sidomos ato që kishin bënin me menaxhimin e tokave, vakëfeve për komunitetin musliman shqiptar. Reformat juridike me prirje perëndimore u kurorzuan me kushtetutën e re të vitit 1928. Në kushtetutë cilësohej qartë se shteti shqiptar nuk ishte fe zyrtare, por respektonte të gjitha besimet dhe garantonte lirinë e ushtrimit të riteve, të gjitha fet ishin barabarta mes tyre në këndvështrimin shtetëror dhe asnjëra nuk favorizoi. Asnjëra prej tyre nuk duhet të bëjë vegël ndonjë shteti huaj ose të ndiste politika të veçanta që ishin në interes të shteteve të ndryshme. Feja dhe besimi nuk mund të përdorej për qëllime politike. Një vit më pas, në korrik të vitit 1929, u mblodhi një kongres i komunitetit musliman, i cili vazhdoi në frymën e reformave të mëparshme. Duhet të theksojmë këtu se nuk bëhet fjalë për reforma dogmatike, pra nuk bëhet fjalë për reforma fetare ose teologjike, por në kongres u morën vendime që kishin bënin më shumë me reformat e tipit organizativ dhe administrativ. Për këtë gjë në shtypin e kohës u bën një debat i gjatë, sidomos interesant ishte debati ndërmjet teologut quar Hafiz Ismet Dibrës, pra drejtori i medresës Tiranës, në vitet 30 dhe Medi Frashërit, kryeministër gjatë 35 vitit 35-36, i cili kishte shkruar një artikull në Gazetën e Re, ku replikonte duke thënë se reformat duhen bërë edhe në dogmë, edhe në fe. Pra, ka pas një qasje për një iluminizm fetar të këtyre viteve, ku, po themi, figurat quara të asaj kohe donin që edhe feja të reformoj. Pra, të kishte një reformim fetar, kryesisht tek falja, kryesisht tek
çështjet e alkoolit, kryesisht çështjet e mulesës. Normalisht këto diskutime janë bërë gjerësisht në ato kohë. Përgjigjet janë kthyer nga hoxhallarët e asaj kohe dhe normalisht domethënë këto diskutime kanë rënë. Një rëndësi shumë të madhe gjatë kësaj periudhe, për ta përmbyllur, sepse në fakt referati im është goxha i gjatë, merrte çështja e hyrjes komunizmit në Shqipëri. Gjatë viteve 1920, futet komunizmi, hyn idetë e para të komunizmit në Shqipëri. Janë disa figurat asaj kohe që fillojnë dhe përkrajnë, duke edhe Noli ka qenë ndërko figura. Ka pasur disa elemente të cilët, domethënë, sidomos kur vdiq Lenini e nderuan në parlament. Por për klerin musliman kjo nuk ishte e lejuar, sepse normalisht ky ishte një problem shumë i madh, hoxhallarët kishin një farë dinie, ata dinin disa gjuhë, ishin figura shumë kulturuara, shumë të përgatitura. Në atë rast Hafiz Ali Korça, i ndjeri, shkruan disa vargje shumë interesante dhe thotë: "Bolshevizma spajton kur me dinin e Muhamedit, çelë do ta ketë luftën gjerë ditën e kiametit." Normalisht ishin figura të cilat shikonin përtej kohës tyre, përveç faktit që ishin të kulturuara, ishin figura të angazhuara. Dua të shtoj disa elemente shumë të rëndësishme të cilat dalin vetvetiu. Për sa i përket Hafiz Ibrahim Dalliut, profesori është një nga figurat më të ditura për sa i përket jetës Hafiz Ibrahim Dalliut. Dua të shtoj diçka se e përmenda edhe pak më parë, këto kanë qenë figura poliedrike, të cilat dinin edhe të shkruanin, edhe të merrnin pushkën. Kur kanë ardhur serbët në Shqipërinë e Mesme, në Malcitë e Krujës, Hafiz Ibrahim Dalliu ka marrë pushkën dhe bashkë me Patriot Tiranës i kanë dalë para. Kanë qenë figura nacionaliste, detare dhe figura të cilat kanë një kontribut shumë të madh patriotik. Normalisht janë figura për të marrë shembull. Nga Hafiz Ibrahim Dalliu kemi një Kur'an, jo i plot, ai ka e kuptimit Kurani Qerim, Kurani Kerim, i cili ai nuk arriti dot ta mbaronte, nuk arriti dot ta përmbyllte, është një, për mua është një kryevepër. Fatkeqësisht është bërë pak për ta rikthyer sot, ka pas disa përpjekje për ta rikthyer në gjuhën letrare, të dështuara sipas meje, sepse bukurinë e katë gjuha e Shqipërisë mesme që ai ka përdorur, është një kryevepër asaj kohe, sepse ne edhe sot me zore patëm një Kur'an në gjuhën shqipe letrare. Pjesa më e madhe e përkthimeve na kanë ardhur nga trojet shqiptare të Kosovës. Ka pasur në atë kohë, është thënë, është hedhur një tezë andaj nga vitet 2001-2002, që Kur'anin e parë pat përkthyer disa versete, pat përkthyer Ilomit Qafzezi, një ortodoks, nuk është e vërtetë. Në fakt Kur'ani është përkthyer edhe më herët. Ka dëshmi që edhe Vebi Dibra e ka përkthyer Kur'anin, ka pas një përkthim Kur'anit, si dhe Hafiz Ali Korça. Madi për Hafiz Ali Korçën thuhet që ka përkthyer 2000 faqe. Nuk gjendet, fatkeqësisht nuk gjendet. Gjatë një periudhe jam vënë kërkim të këtij Kur'anit përkthyer nga Hafiz Ali Korça. Kam parë disa burime, po është e vështirë për t'u gjetur. Kush e di ku ka përfunduar ose e ka ndjekur. Në 44, në 45, në 46, kur medreseja, kur komunizmi erdhi në pushtet, një dogji një pjesë të madhe të librave të asaj kohe, sepse i quan dhe heretizëm. Ka pasur një përpjekje edhe në 67, një pjesë e madhe të librave, madje profesori mund të na kujtojë edhe më tej, janë ndjekë dhe para medreses, është bërë një mal me libra të cilat u dogjen. Më ka bërë përshtypje një fenomen, cilin për ta përmbyllur do të ndaj me ju, Hafiz Doraci, kam qenë në një nga pasardhësit e tij, profesori ka shkruar, ka dhe botime, kam parë një bibliotekë të madhe, ai i kishte studiuar jashtë, një pjesë e madhe mund të ishin pa frikë 300 libra të marrë nga jashtë, ishte një pasuri e madhe për atë kohë, për të kuptuar nivelin e thellë të njohurive që ata kishin, dhe nuk ishin vetëm libra fetar, po ishin libra kulturor, ishin libra gjeografik, historie, letërsie, të asaj kohë e tjerë. Për të kuptuar se çfarë pasurie kishte një Hafiz i thjesht, dhe për të shkuar më tej pasaj tek figura të tjera të cilat kishin pasuri të tëra, domthonë të asaj kohe bibliotekare, të cilat arkivore,
të cilat nuk dolën asnjëherë. Për mua do ta mbyll me thirrjen që brezi i ri duhet të studioj shumë. Duhet të studioj shumë të figura edhe për të sjell disa prej veprave tyre, për t'i riligjëruar në Shqip, po edhe për t'i bërë të njohura publikisht, sepse realisht shumë vepra të tyre kanë humbur. Ka humbur fakti që një ndër psikologët e parë shqiptar është një figurë shumë e njohur, Hasan Tahsini. Është filozof dhe psikolog. Për gjithë ata që studiojnë psikologji, le të thellohen, ka veprat mirëfillta për psikologjinë asaj kohe. Fakti që komunizmi nuk pranonte ekzistencën e psikologjisë, nuk i pëlqente ekzistenca e psikologjisë, u fshi dhe fakti që Hasan Tahsini ishte pioneri i parë në psikologji dhe në filozofi. Për këtë arsye, për mua është shumë e rëndësishme thellimi i brezit të ri në për ta sjellë si një thirrje në historinë e kombit shqiptar, në realisht në ato vepra që ata na kanë lënë. Pa dashur të zgjatem, ju falenderoj, edhe është një kënaqësi shumë e madhe që isha këtu. Faleminderit profesor Fletin, në ozhë se të në mbyllë në taktim, është të gjuam që shumë për figurave ishë një në gjatëvarë për ishë një Hafiz, në një në sot shumë Hafiz për tyre kemi dhe shokë, po, kemi vejtë. Nuk e ti në pojgjim, nuk e ti lështë gjukimi fetar i atyre lëvizive dhe atyre hafizve. A ishin hafiz, më të mirë se këta tanët atë? Selamu alaikum, arhamatullahi wa barakatuh. Shtë tensionohëni pak se unë e mi fundit, shri që dhe mundohem qasë më shkurt. Në tjerët, në di që jeni lodhur, ju më rëzitëm pak. Po besoj se të takimet e tilla janë të dobishme. Ligjërimi im është pak ndryshe nga paraforcit, pra profesor Xhemali foli për historinë apo kontributin që kanë dhënë disa prej klerikëve apo hoxhallarëve shqiptarë ndaj kombit shqiptar, duke vazhduar me dy panelistët ndëruar të cilët folën për historinë e komunitetit musliman apo të Shqipërisë dhe për atë çka pësuan në përgjithsi shqiptarët të periodës Osmane dhe më pas. Ajo që të flasun, ose tema që të trajtojnë, është pak më teologjike ose fetare, dhe që ka të bëjë me besimin islam dhe atë dashurin. Pra, çfarë lidhje ka ndërmjet këto të dy me njëri tjetërën, apo kam përplasje, apo kam përputhje, pasi shpesh herë dëgjojmë të na thuhet që ti je edhe besimtar apo ti je edhe fetar, ti je edhe kombëtar apo patriot është diçka e pamundur. Gjatë gjithë periudhës së diktaturës komuniste, shqiptarët e këtij nën qielli janë bombarduar nga një propagandë antifetare, e cila ndër të tjera pasi e cilësonte rreshëm shqiptarin si një indiferent laik ndaj fesë, nuk harronte të trillonte edhe teorinë e konspiracionit. Se fete ndryshme në mesin e shqiptarve gjithmonë kanë pasur si synim të tyre të shërbenin si kolona e pesë të armikut, për t'i sënduar ata. Madje, ato pikërisht për këtë qëllim janë përhapur nga pushtuesi në mesin e tyre. Me këtë frym, një pjesë e juaj kush ka jetuar në Brez, unë më mend se edukoheshim ne, duke thënë që fetë ishin pikërisht ato të cilët donin, ishin ardhur nga sënduesi, duke qenë se fetë janë universale dhe ishin përhapur nga sundimtarët e ujë dhe nga pushtuesit e ujë, pikërisht për ta nënshtruar popullin shqiptar, i cili në thelb sipas tyre ishte popull jo religjioz, çka nuk është as pak e vërtetë. Kjo ishte për të hapur rrugën komunizmit, për thonë që ne që në origjinë ishim të tillë, me fjalë ishim të bromosur për ta pranuar ideologjinë komuniste, edhe pse kene jetoi një gjysmë shekulli pasaj mori ta pjetën ashtu si në gjithë lindjen. Pasojat e këtij edukimi të vazhdueshëm në fakt shihen sot ku mjaft njerëz të kulturuar dhe jo të tillë, të rinj dhe të vjetër, vazhdojnë të ruajnë këtë imazh për fenë në përgjithësi dhe për islamin në veçanti. Nëse në periudhën komuniste pesha më e madhe a agjentit të huaj binte mbi kishën dhe klerin katolik, sot kjo entitet dhe këta njerëz konsiderohen nga një pjesë si madh dhe dashësit, të cilët na lidhen me Europën, atë dheun tonë të origjinës. Ndërkohë që muslimanët dhe feja e tyre si një subjekt që na lidh me Azin, me arabët, me turqit, pa me të huajt, dhe agendat e tyre armisore dhe shkomtarizuese. Në fakt, kjo nuk është diçka e re për ne si shqiptar. Nacionalizmi shqiptar gjithmonë ka pasur rrymat e tij. Kujdes secila shinte kombi shqiptar, herë si vëlla me grekët, e herë si armik me ta.
herë si vëlla me turqit e herë si armik me ta, herë si vëlla me slavët e herë si armik me ta, herë si vëllezër me Europën perëndimore e herë si armiq me të. Ndërsa sot, me sa duket, për arsye të qarta pragmatiste, politike dhe ekonomike, por edhe kulturore dhe aspak historike, Islami për shqiptarët konsiderohet si halka e fundit e zinxhirit të vargonjve osmanë, kështu shprehet një nga shkrimtarët shqiptarë. Si shenjë e sklavërisë të dikurshme ndaj lindjes. Për këtë arsye, nuk janë të pak zërat që e ngrenë dhe vënë se muslimanë në mesin e shqiptarëve janë kopil të turqve dhe se ata përbëjnë një rrezik potencial sigurie për kombin dhe shtetin shqiptar. Është çuditshme se e thash këtë fjalë edhe pse duket pak kështu si banale, por shpeshherë në mediat, në rrjetet sociale identifikojnë shqiptarët jo thjesht si të huaj kulturalisht, po si etnik kulturar, me fjalë etnik turq. Shpeshherë habitesh kanjëherë duket sikur kanë qëllim të tërkuim, por më lizon me vëmendje ignoranca rindër aty, saqë edhe ne pse jemi shumicë muslimane na e konsiderojnë si turq ose turq të përzier me shqiptar, dhe prandaj kjo është arsye që ne jemi muslimanë, sepse nuk bën vakisi sipas tyre që një ish ortodoks apo një ish katolik apo një ish pagan apo çfarë do të ketë qenë përpara shqiptarit të bëhet musliman apo të marrë fen e turkut edhe e fen e arabe. Kjo është edhe absurditeti i këtyre njerëzve, cilët i mbushin arenën shqiptare. Edhe musliman, edhe shqiptar patriot nuk mund të jesh. Vetëm nëse e shohim me këtë sy mund ta kuptojmë gjithë ato rrëtitje që njerëz me emër ose anonim vjellin vrerë racist me musliman shqiptar nëpër media elektronike të tërkund. Vetëm në ndikimin e kësaj fobie të injektuar mund të kuptojmë edhe studimet dhe artikujt absurd për ruajtjen e sigurisë kombëtare nga fundamentalizmi islamik, që përpilohen nga individa, institucione shtetërore dhe pavarur. Po ty në internet gjeni të tilla gjëra. E gjithë kjo frymë mbështetet shpesh mbi supozimin e përgjithshëm absurd se përkatësia fetare dhe ajo kombëtare nuk mund të jetojnë së bashku, e për më tepër ajo islame dhe shqiptare. Ky supozim nuk është as pak i saktë, sepse siç shprehet edhe një dietar islam, Xhafer Sheh Idris, ai thotë: "Përkatësia ndaj një kombi detyrimisht të shpije edhe drejt përkatësisë ndaj një doktrinë të caktuar, të cilën njeriu nganjëherë nuk e kupton. Pa dikush ka një ideologji, ka një bindje, çfarëdo përkatësie kombëtare që të ketë në fund fundit. Nëse para dikujt do të paraqitet një problem që kërkon zgjidhje në interes të dheut të tij, cila do të jetë mënyra se ai do të mendoj për zgjidhjen e problemit? Do të mendoj ose do të logjikoj, do të arsyetoj në bazë të një doktrine ose një filozofie të caktuar. Po ashtu, ai shton se përkatësia ndaj një pikpamje apo besimi të caktuar nuk do të thotë detyrimisht se njeriu është fanatik, i paarsyeshëm dhe i njanshëm, por ndoshta vetë pikpamja të cilën ai ndjek ftonte moral i lartë, mes të cilave e ten sinqeriteti, besa dhe paansia. Islami që herët është karakterizuar nga diçka e tillë. Njëri që një si musliman në kohën e profetit, vodhi një mburoj dhe fsheu atë tek një hebre, pra tek një çifut. Ku edhe u gjet. Por ndërkohë vjedhësi u betua se nuk i kishe vjedhur ai mburojën dhe fisi i tij kërkoi prej profetit alayhis salam që ai të dilte në mbrojtje këtij muslimanit kundrejt çifutit. Mirë po Allahu Gjeleshanu i zbriti shpallën profetit ton, ku shfajsonte në këtë rast hebreun pra qiputin dhe fajsonte muslimani. Pra në këtë rast shikojmë që edhe pse muslimanët në këtë rast ishin arab, ishin dhe muslimanët, pra i bashkonte po të themi kombësia, etnia e tyre, i bashkonte dhe feja, e mitha të islami nuk mbajti anë as pak të muslimanë në këtë rast, pra shpallja e Allahu Gjeleshanu, por mbajti anë ati që ishën të drejtë. Pra parimi prevaloi, triumfoi mbi etnin apo edhe mbi fen. Nuk e di se cili do të ishte në këtë rast qëndrimi dhe sjellja e tyre që atë dheun e vën mbi çdo që, qoftë edhe mbi moralin. Po ashtu Xhafer Sheh Idris thotë: "Shndrimi i dashurisë për atë dheun në doktrinë që qëndron mbi çdo besim dhe pikpamje mund ta çojë njeriu që beson në diçka të tillë në urrëti të çdo besimi dhe pikpamje që ai mendon se bie ndeshme besimin e tij." Ky njeriu shndrohet në një Hitler, armik me të gjithë ata që nuk besojnë atë që ai beson, dhe në luftë kundër atyre me të gjitha mjetet e mundshme përfundon ai. Zoti krijoi njeriu nga kjo tokë dhe e bëri atë banesën e tij dhe e bëri banesën e tij pranë këtë botë. Këtu njeriu lind, ushqehet, jeton dhe vdes. Për të kjo tokë është atë dheu dhe mëdheu i tij i madh dhe i përbashkët, që ai e ndan me llojin e vet human dhe krijesat e tjera të Zotit. E ndërsa vendi i veçantë ku ne kemi lindur,
jemi rritur dhe jetojmë, është shtëpia jonë e veçantë, që po Zoti na ka dhuruar në këtë jetë. Është natyrshme, është natyrë në njeriu si krijesë që ta dojë vendlindjen dhe truallën e tij, edhe të parëve të tij. Është interesant fakti që nga kjo natyrë njerëzore buron edhe besimi në Zot. Pra ajo të cilën Kurani e quan fitra, pra natyrën në cilën lind njeriu, kështu quhet në Kur'an fitra. Fitra është natyra lindur njerëzore, për të cilën Zoti thotë: drejtohu me përkushtim në fenë e pastër monoteiste, natyrën fillestare, pra në fitra, në të cilën Allahu i ka krijuar njerëzit. S'ka dyshim, s'ka ndryshim në krijimin e Allahut, kjo është feja e drejtë, por shumica e njerëzve nuk e dinë. Ajeti më sipër nga tregon se burimi i besimit vjen nga diçka e pandryshueshme e njerëzit, me të cilin ai lind dhe vdes, dhe kjo është pikërisht fitra, siç thamë për natyrën, nga e cila buron në fakt edhe dashuria e natyrshme e njerëzit për vendlindjen e tij. Pra dhe besimi, edhe dashuria për modheun takohen te një gurë e përbashkët dhe prej tij burojnë. Pra aq kohë sa do të shteret kjo gurë, pra aq kohë do të shteret edhe besimi në Zot dhe dashuria për vendlindjen. Kjo gurë mund të ndotet apo paksohet nga faktorë të jashtëm, po ajo kurrë nuk mund të shteret, ashtu siç edhe besimi te Zoti dhe dashuria për modheun nuk shteron asnjëherë për njeriu. Këtu ja vlen të sqarojmë se fjala që citohet shpesh si hadith dashuria e Zotit buron nga besimi nuk është një hadith autentik nga profeti alayhis salam, së pari sepse kjo fjalë nuk është fjalë e profetit alayhis salam, edhe pse përcillet në mjaft libra si e tillë, por edhe sepse dietarët e hadithit kanë thënë që kjo është atërbuar në mënyrë të gabuar profeti alayhis salam, po edhe për faktin se vetë përmbajtja e tij tregon që nuk mund t'i thënë profetit pasi dashuri për Zotin kanë edhe njerëz të cilët nuk kanë besim. Por hadithi në fjalë tregon faktin që ose edhe përmbajtja e tij më tregon diçka që fitra është ajo nga e cila buron edhe besimi tek Zoti, pra natyra e njeriu, e lindur e njeriu është ajo e cila buron edhe besimi tek Zoti, por buron edhe dashuria për Adheun, pa nga njëti burim. Edhe pse kuptohet njerëzit që të cilët e duan Adheun dhe e duan fenë, nuk janë vetëm besimtarët apo nuk janë vetëm ata të cilët i përkasin një feje të caktuar. Të dyja këto përkatësi, pra si ajo islame dhe ajo shqiptare, janë përkatësi që përbëjnë identitetin tonë si musliman shqiptar. Njëra përkatësi natyrale e lindur, e zgjedhur nga Zoti, dhe tjetra shpirtërore, e caktuar po nga Zoti, por nëpërmjet zgjedhjes sonë së lirë. Kështu pra, besimi në Zot dhe dashuria për Adheun shkojnë për ne si besimtar musliman paralelisht, pa u përplasur apo zënë vendin e njëra tjetrës. Çdo njëra ka vendin e vet në zemrën e njeriu. Ndaj është e gabuar ta vendosësh një besimtar musliman para dilemës nëse do më shumë fen apo Adheun. Që të bësh një pyetje të tillë do të thotë të vendosësh shenjën e barazimit në mes fesë dhe kombit. Pra se feja dhe kombi kanë tipare tërësisht të njëjta, ajsa njëra mund ta zëvendësojë tjetrën. Shenjën e barazimit të kombit me fen e kanë vendosur fqinjin tan, grekët, slavët e tjerë, e cila përpasoi sollet dhe sjelljet e tyre gjenocidale ndaj nesh, siç kemi rastet se çfarë psuan, paktën mjafton vetëm si shembull se çfarë psuan çamët musliman shqiptar në Greqi, ndërkohë që muslimanët, më fal, shqiptarët grek ose më fal, shqiptarët ortodoks nuk psuan të njëjtën gjë, por arritën të integroheshin në shoqërinë greke dhe në shtetin grek. Ndërkohë që këtu na duhet të qartësojmë se ç'është kombi dhe më pas se ç'është feja. Në fjalorin e sotëm dëgjues shqipe, kombi përkufizohet si bashkësi e qëndrueshme njerëzish, e formuar historikisht në bazë të bashkësisë së gjuhës, të territorit, të jetës ekonomike dhe të formimit psikik që shfaqet në bashkësinë e kulturës. Ndërsa përkufizimi që jep Enciklopedia Britanike për të është njerëz të cilët kanë identitet të përbashkët dhe krijojnë një trup psikologjik dhe një komunitet politik. Identiteti i tyre politik zakonisht përmban disa karakteristika, siç janë një gjuhë e përbashkët, kulturë, etni dhe histori e përbashkët. Ndërsa feja, nga burimi më sipër përkufizohet, pra nga Enciklopedia Britanike, përkufizohet si marrëdhënia e qenieve njerëzore me Zotin, apo Zotat, apo çfarë do gjë tjetër që ata konsiderojnë si të shenjtë, e në disa raste thjesht të mbinatyrshme. Po kjo enciklopedi më tej vazhdon të thotë, fetë përpiqen të përgjigjen pyetjeve themelore që kanë të bëjnë thellësisht me gjendjen e njerëzit, nëpërmjet marrëdhënies me të shenjtën apo të mbinatyrshmen, apo nëpërmjet perceptimit të natyrës së vetë të realitetit. Si shihet qartë nga këto dy përshkrime,
kombi dhe feja nuk janë e njëjta gjë dhe nuk mund të vendoset shenja e barazisë. Edhe pse ato në mes tyre mund të kenë elemente përbashkët, por që të dyja padyshim janë pjesë e identitetit të njerëzit. Pra burojnë nga fitra, nga natyra e njerëzit. Njeriu ashtu siç është qenie religjioze, siç thon sociologët, pa ashtu është një qenie etnike, pra është qenie kombëtare që e do vendindjen e tij. Feja ka si objekt të saj ekskluziv kultin, adhurimin, hyjin, botën tjetër, shpërtimin e shpirtit e tjera. Ndërsa kombi, një fjalë kjo me origjinë arabe. Fjala kom që ne përdorim në gjuhën arabe vjen nga fjala kom në gjuhën arabe që ka të njëjtin kuptim. Edhe që etrit e themelues të këtij komi, duke nisur nga Sami Frashë, Naim Frashë të tjerë, kanë marrë nga arabishtja. Sepse disa nuk u pëlqen ta tregojnë origjinën e kësaj fjale. Pra, kombi ka atëzeun, etnin, gjuhën, historinë. Ndërkohë, ata pra që edhe feja edhe kombësia kanë të përbashkët kulturën dhe formimin identitar, sociokulturor dhe psikik të njeriu. Pra të çka përbëjnë në thelb identitetin e njeriu. Feja ndërkohë nuk është e kufizuar në hapësirë dhe në kohë dhe përmban përgjithsisht botë kuptime të pandryshueshme për botën, jetën dhe njeriu, ndërsa kombi është i kufizuar në hapësirë, madje nganjëherë edhe në kohë. Siç dimë që ka kombi që kanë lindur dhe janë zhdukur. Religjoni është shumë i hershëm, dëgjoni këtë, religjoni është shumë i hershëm si pjesë e identitetit të njeriu se sa kombi. Paktën sipas nocionit lindjes së kombeve mas zhvillimeve të para dy shekujve apo më ato ndryshimet lindje shteteve kombe që ndodhen në Europën perëndimore dhe që përhapën më gjerë në gjithë botën. Historia ka treguar se fe të ndryshme janë përshtatur si nacionalizëm etnik dhe kombe janë shenjtruar si të ishin perëndi. Duke se këtë të fundit kanë dashur të bëjnë mjaft ideologji postmjesetare mes tyre dhe komunizmin në Shqipëri. Mirë po, historikisht, kjo tentativë ka rezultuar një keqje e madhe dhe ata njerëz që adhurojnë diçka që nuk mund të jetë objekt kulti, në fakt kanë hyjnizuar një kombë të saktuar. Pra nuk mund të kthehet kombi në Zot as në hy. Duke përçutnuar edhe vetë fen, pra duke dhënë fes një kuptim të paqen. Nga një këndvështrim universal mbi botën që ajo ka, dhe mbi njeriu, mbi të cilën ajo bazohet, në një racizëm të shëmtuar, ku vetëm bashkombësit e tu janë mbi të qelit dhe të tjerët janë bakti, apo kanë një status më të ullët njerëzor. Kjo është ajo faktikisht që bëjnë njerëzit të cilën nacionalizmin e kthejnë në fe, apo kombin e tyre e kthejnë në fe. Ja vlen këtu, edhe pse nuk e kam shkruar, ja vlen këtu të përmendet shpreha e Vaso Pashës, feja shqiptare të shqiptarie që është konxjer komplet jashtë kontekstit. Feja shqiptare nuk është shqiptaria. Feja shqiptare mund të jesh Islami, mund të jetë Krishterimi apo çfarëdo lloj feje tjetër. Po ta shikoni veshin që ka thosur Vaso Pasha, qëllimi i tij, ashtu siç kanë shpjeguar dhe historianët e tjerë, ka qenë të nxiste shqiptarët që mos të jenë ndarjet fetare apo përkatësit fetare element përçarës ndërmjet shqiptarëve. Për të reguar që ne atëzeun tonë e kemi të shtrejnë, e kemi të shtrejnë ashtu si që kemi edhe fend të shtrejnë. Pa ju musliman, ose ju të krishterë, ashtu si që keni ju fend të shtrejnë, ashtu edhe këtë tokë, apo këtë atëze dhe këtë vënd, ne kemi të shtrejnë. Dhe nuk ka pas qenë as pak qëllimi i ti që të thoshte me ashtu si ka përdorë paktën regjimi komunist, që shqiptarët nuk kanë fe dhe feja e tyre është shqiptaria, pra duke kthyer shqiptarizmin në një religjion që faktikisht edhe nuk ka ekzistuar edhe nuk ekziston sot se ditë. Përballë se panorama absurde, ne si besimtarë në Zot, natyrisht jo vetëm ne si musliman, por edhe besimtarët e feve të tjera që besojnë në një Zot, të vetëm dhe universal, do të përgjigjeshin se adhurojmë dhe hynizojmë Zotin, dhe jo kombin. Që ti jesh atë dashës nuk do thotë që patjetër ti jesh ateist apo laik, siç pretendojnë disa që trashëgojnë akoma në këtë drejtim një mendësi komuniste dhe antifetare. Ne duam këtë vend sepse kjo dashuri, siç e tham më lart, buron nga njëti burim si edhe besimi. Po edhe feja, ashtu siç na mëson diçka të tillë. Vetë profeti i Zotit Muhamedi alayhis salam, kur largua nga Mekka, atëzeu dhe vetlindja e tij, tha: "Sa vend i mirë që je ti je dhe sa i dashur për mua. Nëse banorët e tu nuk do të më kishin nxjerr, nuk do të kisha banuar askund tjetër." Shikoni, nuk tha vendi më i dashur tek Allahu, edhe pse Mekka padyshim është vendi më i dashur tek Allahu, sepse është vendi i shenjtë aty ku ndodhet faltoria e parë për njerëzimin, ndodhet Ka'beja, por tha vendi më i dashur për mua, çka tregon dashurinë e tij për Allahun, për vetlindjen. Pra që nuk është haram dhe nuk është as pak e pamundur që një besimtar musliman të jetë edhe patriot, por të jetë edhe besimtar i mirë. Por përveç kësaj, kjo dashuri që ne kemi për vendin tonë
nuk është dashuri vetëm me fjalë, sepse vetë feja në obligon në këtë drejtim, më shumë se sa fjalët dhe ndjenjat sentimentale. Vetë profeti i Zotit, edhe pse u largua nga vendindja e tij, u kthye përsëri në të me një mision të madh. Si njëri që i solli mirësi atij vendi, i tillë duhet të jetë edhe besimtari musliman. Edhe nëse është larg atë dheut të tij, kontributi i tij për të duhet të jetë në çdo hapësirë dhe mundësi që i krijohet, dhe kjo natyrisht që vjen nga dashuria dhe dëshira për ta parë vendin e tij sa më mirë. Kjo dëshirë duhet të bazohet mbi parime të drejta dhe universale. E parime më të drejta dhe më universale se ato që vijnë nga Zoti nuk mund të ketë. Kështu që çdo ideologji, sado nacionaliste të tregojë veten, edhe nëse e kthen kombin në një dashuri të verbër dhe në fe, do të mbështetet mbi një mendësi të caktuar, e cila nëse nuk buron nga Zoti, jo vetëm që nuk i sjell asnjë dobi atij, por e çon vetë kombin drejt shkatrimit. Ashtu siç historia është dëshmitare për këtë gjë. Historia është dëshmitare më mirë për këtë gjë dhe tregon se ku të çon nacionalizmi i verbër, për të cilën jo më kot thuhet se është streha e fundit e çdo maskaraj. Ne si besimtar, musliman, jemi të urdhëruar të sillemi mirë e t'i duam jo vetëm besimtarët e largët, por në radhë të parë ata që i kemi pranë, pra bashkombësit tanë. Mirësjellja dhe nxitja për të bërë mirë njerëzve në Islam përshkallëzohet jo vetëm për besimtarët, dhe jo vetëm mbi baza fetare, por edhe mbi afërsinë e gjakut, krushqisë, miqësisë dhe fshinjësisë. E atë dhe unë një vogël, por i dashur për ne, përbëhet pikërisht nga këta bashkombës që i kemi ose fis, ose krushqi, ose miq, ose fqinj, dhe mërësia ndaj tyre është kërkesë e fortë e besimit tonë si musliman. E gjitha kjo që tham nuk është hipokrizi, por bindje dhe besim që bëron nga veti besimi ynë i të qenë musliman. Ju faleminderit për vëmendje, ju falem se u zgjata pak. Duke falendëruar dhe Hoxh Jusin, ne këtë takim do e mbyllim, edhe pse tham paraprakisht që do kishte një hapësirë për diskutime, por duke qenë se diskutimet në panel zgjatën disi, për gjithë ata që kanë diskutime ose pyetje, ne kemi përgatitur një koktejl modest në dalje, mund të konsumojnë diskutimet e tyre me të ftuarit tek hyrja tek holli. Ju faleminderit që qëndruat me ne dhe lutem Zotin që të jemi përsëri në takimet e ngjashme.